kjo fjalë aq shumë ka shpërblim tek Zoti, saqë nëse thuhet në një formë caktuar, a e dini sa sevape merr njeriu apo jo? Merr njeriu 1 milion sevape. A do të thotë fjala 1 milion sevape? 1 milion sevape do të thotë garant për të fshi 1 milion gjunahe. Ja vlen apo nuk ja vlen me mësu? Vallahi jalte. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Kush futet në treg, në pazar, dhe thot la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Tog fjalë që i parë, i juhji wa jumit. Tog fjalë që i dytë, wa hu el hajju la jemut. Tog fjalë që i tretë, bijedihi el khajr wa hu ala kulli shejin qadir. Tog fjalë që i katër, katër tog fjalë që, ose katër fjali. Kush i thot, Allahu i shkrum sa 1,000,000 sevape. Tani ka në i burë këtu në një njërë të forë që mund boj 1,000,000 gjunahe në ditë? Ska, nëse. Sikur me në amletë gjithë neve, ndoshtë nuk bojmë do të 1,000,000 gjunahe në ditë. E po të jetë unë njëherë, sa herë fut me në tregë në ditë? Sa herë mund shkojtë? Se tregë të quatë edhe kur futesh të kë një moli vogël, të kë një market, të kë diku, thuhet. Se nuk është për qëllim vetëm ai tregu i madh, çdo lloj tregu. Është e vështirë për të mësuar. Ndoshta është. E ketë ekuilibrin buroja e muslimanit, hapë, e zbrite në aplikacion, edhe e ke aty në celular, hap dhe e mëson edhe e thu. 1 milion ja vlen vallaj, më mëso për mend. Me 1 milion sevape s'ka shejtan që dali përpara. S'ka xhehenem që mund përballet me ty. Po nëse thu 2-3 herë në ditë, 5 herë në ditë, merë me 1 milion, 2 milion, 3 milion, 4 milion, 5 milion, 10 milion. Për qërë bëhet kështu? Po këj pra është Zotin më. Na e themi gjithmonë që Zotin e do fort. Po nuk është lafe. Që Zotin e do fort me gjithmen, urdhëna argumentat.